për të vazhduar ballafaqimin me drejtësin këtë të martë nga burgu i sigurisë së lartë, Slađan Trajković, u sol sërish në gjukatën themelore të Prishtinës. Në gjykimin që po zhvillohet ndaj Trajkovićit për krime lufte në komunën e Vushtrisë, ka filluar dëshmin Sulejman Mustafa nga Rrezniku. 70 vjeçari, teksa ka treguar për vrasjen e prindërve të tij më 16 prill të 1999, ka thënë se të akuzuarin e njeh që nga fëmiria. E kum po edhe këtë kërshim, Slađan Gjoka Trajkovićin aty për aty, edhe e kënejshin kongën, e mërshin nga mullin e servis, fotografin e Miloshit, Tarkonit, ky Zoran Bigovici, aty e kum njohë të fort mirë, po e ka hodhë parin plumë. Mustafa tha se Trajkovići ishte pjesëmarrës në vrasjen e një të moshuari më 17 prill të 1999, kur forcat serbe kishin ndërmarrë një aksion në fshatrat e Vushtrisë dhe përreth. Çfarë veprime ka ndërmarrë Slađani? Ai ke po? Nëse ke po. Unë kum po vetëm shokë na. Ja sam ka video, sam do po. Sillsin me kondokat pulbe. E ke po të Slađani ty? Po, me tetoni sillsin. Dhe kam po. Herë një. Por ai gjatë kësaj seance nuk u ballafaqua me pyetjet e mbrojtjes, pasi avokatët pretendojnë se nuk janë pajisur me disa shkresa që ndërlidhen me dëshmitarin. Megjithse gjykata tha se do t'i trajtojë vetëm provat mbi të cilat mbështetet akt akuza, dëshmia e tij do të vazhdojë një ditë tjetër. Ajo po pyet në lidhje me deklaratën e Zhivon Jeshiqit, të cilën deklaratë as ju nuk e keni, as ju nuk i keni deklarata tjera paraproke. A të deklarat? Cilën e posudon, jenë të shqytojë. Isjavu, koj u poshet dhe. Për një rast tjetër. E nëse dhe të e zë, e vëzë në këmë grupë të apëru asaj pjesë. Propozimet e mbrojtjes, që gjykata të ullum të izrëtare, po që se dëshmitare. Da, ako svedok. Kanë dhënë deklarata edhe në institucionet të tjera. Da, ali. Që lidhen me objektin e këti shqytime, kjo gjykata do t'i kërpëtë gjitha zërtarisht. Trajković, i cili ishte pjesëtar i policisë së Kosovës deri në nëntor të 2022, kur dha dorëheqje bashkë me zyrtarë të tjerë serb, ishte arrestuar mes tensioneve në veri në dhjetor të po të njëjtit vit. Përveç për pjesëmarrje në vrasjen e civilëve dhe dëbimin e tyre, Trajković akuzohet edhe për dhunim seksual gjatë luftës.